2.2026 U mblodh Konferenca e Kryetarëve, e cila shqyrtoi projektprogramin e punës së Kuvendit për periudhën 2 mars – 10 prill 2026 dhe projektkalendarin e punimeve të Kuvendit për periudhën 2 mars – 20 mars 2026. Në Konferencën e Kryetarëve nuk pati mirëkuptim lidhur me projektprogramin dhe projektkalendarin e punimeve të Kuvendit. Në bazë të nenit 26, pika 6, dhe nenit 27, pika 4, të Rregullores, kur në Konferencën e Kryetarëve nuk arrihet mirëkuptimi për programin dhe kalendarin e punimeve, Kryetari i Kuvendit e harton vetë atë dhe ia paraqet për miratim Kuvendit në seancë plenare. Projektprogrami automatikisht bëhet trejavor. Dokumentet mund t'i gjeni në sistem. Kuvendi vendosi me votim të hapur miratimin e programit. Vendos, pra, me votim të hapur miratimin e programit dhe kalendarin, pas diskutimit për jo më shumë se 10 minuta një folës pro dhe një folës kundër. Ka folës pro? Folës kundër? Ta mbarojmë njëherë këtë, të lutem! Folës kundër? Urdhëroni, zoti Bardhi! Zoti Kryetar i Kuvendit, Kuvendi i Shqipërisë në agjendën e tij duhet të ketë vetëm një pikë, që ju keni dy muaj që e mbani zvarrë, e tërhiqni zvarrë, duke e kthyer Kuvendin e Shqipërisë, institucionin e vetëm në botë që bëhet bunker ndaj zyrtarëve të korruptuar. Dhe kjo çështje është futja me urgjencë në rend dite e kërkesës së prokurorisë për të hequr imunitetin e zëvendëskryeministres Belinda Balluku. E justifikuat shtyrjen fillimisht me kohën që kërkoi avokati mbrojtës, tri javë për të mbrojtur korrupsionin e Belinda Ballukut. Na thatë, pasi skadoi tri javët e kërkuara, që do të presim vendimin e Gjykatës Kushtetuese. Për dy muaj ua mbushët kokën shqiptarëve që një zëvendëskryeministër apo ministër nuk mund të pezullohet, se gëzon imunitetin e deputetit. Morëm përgjigje nga Gjykata Kushtetuese që pezullimi nga detyra, 8 me 0 madje, nuk hyn fare në çështjen e imunitetit as të deputetëve, as të ministrave. Pas vendimit të Gjykatës Kushtetuese, nxorët një tjetër justifikim: do të presim të zbardhet vendimi i Gjykatës Kushtetuese. Dhe për dy muaj jeni bërë pengesë për hetimin e korrupsionit ndaj zyrtarëve të lartë. Prandaj nuk duhet të bëhemi hipokritë, zoti Kryetar, të miratojmë kalendar e program pune, kur ky Kuvend ka dështuar për dy muaj të përmbushë një funksion kushtetues në interes të qytetarëve, siç është pranimi i kërkesës për heqjen e imunitetit të Belinda Ballukut. Prandaj, deri në atë moment, ky Kuvend nuk mund as të funksionojë normalisht, as të bëjë sikur ajo çështje nuk ndodhet këtu dhe as të na njoftoni që përmes një ligji keni vendosur t'i jepni mbrojtje politike Kryeministrit dhe ministrave nga veprimet hetimore të Prokurorisë së Posaçme. Jeni i vetmi vend në botë që miratoni një ligj për të mbrojtur veten. Dhe është në turpin e këtij Kuvendi, por edhe të kolegëve të mi të mazhorancës, një pjesë prej të cilëve nuk kanë asnjë lidhje me korrupsionin dhe nuk duhet të pranojnë kurrë që ta shndërrojnë këtë sallë në mburojë për të korruptuarit. Prandaj, zoti Kryetar, në kalendar do të duhet të fusni me urgjencë heqjen e imunitetit të zëvendëskryeministres, t'u hapni rrugë hetimeve të prokurorisë, t'i hapni rrugë çdo mase që kërkon prokuroria ndaj cilitdo, që të shkojë dhe të përballet si i barabartë përpara ligjit për çdo akuzë që ngrihet nga Prokuroria e Posaçme. Ishit ju dhe keni qenë ju që për vite të tëra na keni thënë se drejtësia e re po bën punën e saj, duhet lejuar të bëjë punën e saj e me radhë. Ditën që ju trokiti në derë, në paradhomën e Edi Ramës fillimisht, pastaj në oborrin e shtëpisë së Edi Ramës me çështjen e AKSHI-t, keni ndërmarrë një sulm të paprecedentë ndaj sistemit të drejtësisë, me veprime aktive për të penguar prokurorinë. Më lejoni t'ju sjell në vëmendje fjalët e kryetarit të Komisionit të Jashtëm të Parlamentit Europian dje në Shqipëri, që e quajti këtë një test kritik për luftën ndaj korrupsionit. Ose ky Kuvend do ta luftojë korrupsionin, ose ju do të zyrtarizoni shndërrimin e tij në bunker ndaj korrupsionit. Prandaj, ju lutem shumë, mos provokoni qytetarët, mos provokoni opozitën, lejoni që ky Kuvend të përmbushë në kohë misionin e vet kushtetues për t'i hapur rrugë heqjes së imunitetit të çdo zyrtari që akuzohet për korrupsion. Në rastin konkret bëhet fjalë për akuza që përfshijnë 1/4 apo 1/5 e buxhetit vjetor të Shqipërisë. Dhe është e paprecedent që ne kemi 2 muaj që tallemi me këtë kërkesë të prokurorisë, nxjerrim justifikim pas justifikimi për ta shtyrë sa të mundemi dhe për të fituar kohë, sjellim këtu iniciativa që në fakt rrëzojnë propagandën tuaj, se ju me propozimin ligjor që keni sjellë për ndryshuar Kodin e Procedurës Penale, që është tërësisht antikushtetues, tërësisht antikushtetues, keni pranuar një fakt, që me ligj prokuroria dhe gjykata paskan pasur të drejtë. Zëvendës kryeministrja dhe ministrja pezullohen nga detyra, se po mos kishin të drejtë, nuk kishit sjellë me ndryshu ligjin, që të përfshini zëvendës kryeministrin, kryeministrin dhe ministrin. Atëherë, për çfarë e vonuat 2 muaj kërkesën e prokurorisë? Që të vim në këtë moment na thoni: "Po ne e dim që ligji e lejonte, po për 2 muaj donim të bënim mburojë politike për të mbrojtur një të korruptuar." Dhe vim këtu në sallë dhe sillemi sikur s'ka ndodhur asgjë, sikur kjo kërkesë nuk ekziston, miratojmë kalendar e programe dhe miratojmë ligje që në letër duket sikur luftojnë korrupsionin, kur vjen rasti konkret e mbrojmë korrupsionin. Prandaj kjo që po bëni sot, duke miratuar kalendar e program pa trajtuar në kohën e duhur dhe me urgjencë kërkesën e prokurorisë, është thjesht dhe vetëm hipokrizi. Që kështu ne jemi kundër kalendarit dhe programit të punës së Kuvendit. Faleminderit! Kjo nuk është një seancë pyetje-përgjigje me Kryetarin e Kuvendit. Gjithsesi, thjesht për t'ju sqaruar një gjë që ju vetë e dini, nëse fjala juaj nuk ishte për konsum të opinionit publik, por realisht shprehte një shqetësimin tuaj, lexoni Rregulloren. Përpara se të bëni fjalime patetike, zbatoni hapësirat që ju jep Rregullorja. Ju nuk keni... Ndjesë, të lutem, të lutem! Asnjëherë nuk e ke kontestuar interpretimin që Kryetari i Kuvendit i bën Rregullores, që në fakt nuk ka shumë nevojë për zgjuarsi, sepse është e qartë. Ne kemi një afat në Rregullore. Veprimtaria, të lutem, veprimtaria e Këshillit të Mandateve, Rregullores dhe Imuniteteve në asnjë moment nuk ka shkelur asnjë nen të Rregullores, asnjë afat, jemi brenda afatit. Aktualisht, siç e dini, por edhe për informacion të deputetëve që, gjithashtu, janë njohur, për pak ditë, ditën e hënë, ne do të zhvillojmë mbledhjen e Këshillit të Mandateve, pasi është respektuar e drejta e të gjitha palëve. Këshilli i Mandateve, Rregullores dhe Imuniteteve nuk është një organ vendimmarrës, është një organ këshillimor, jep këshilla, del me një raport ku pasqyrohen opinionet e të gjitha palëve dhe Kryetari i Kuvendit, kryetari i Këshillit të Mandateve, është i detyruar të respektojë opinionet e të gjitha palëve. Ndaj, mos u shqetësoni për Rregulloren. Nëse doni ta çoni në jonormalitet, misioni im është ta mbaj në normalitet punën e këtij Kuvendi dhe, pa dyshim, do të kthehemi te rendi i ditës, te kalendari, programi, do të votojmë, do të fillojmë diskutimin e ligjeve si një Kuvend normal i një shteti normal. Shumë faleminderit! Zoti Balla e ka fjalën. Shumë që e pranon që ju jeni palë në mbrojtje të korrupsionit dhe ne në luftë ndaj korrupsionit, por.